përbëjmë sa është rritë fluksi? Për 3 mujore në parë është të rreth 900.000 pasajerë më shumë se po të ndjetën periudhë vitin e kaluar. Për 3 mujore në parë? Po, rreth 63% më shumë. 3% më shumë pasajerë në mjërë në dalën. Dhe duke parë këtë si në vjetë fyrë e dalën. Si e në? Dhe marë masë për rrëve. Rritën e Sa do shtojmë? Do shtojmë rreth 70 kamionës policisë. Që do që bëjnë në gejtë dhe në kontrolë në gjimë në gjithë, ose dhe në sigurim për në gjithë dhe në gjithë në gjithë. Kemi mundësi që ti përshtasim këto, po? Aktualisht në akademinë e policisë kemi 400 kamionës policisë, për dojmë në gjithë. Aki kandidojnë të 70 kamionës policisë, që të përshtë në qalë në gjithë. Në departamentin e IT-s. Kur mbar. Po dobë. Po marrim masa për konfigurimin e tyre dhe bënim çfarë si jeni. Ato që ne kemi për një shumë të shërbimit, një kimi të punojë dhe të kodë dhe sigurisë të antarë. Si jeni. Në kemi krijuar një grupë të reagimit shpejt në të problematika që mund të lirën rënda apo jashtë të aeroportit. Për sigurinë të dhe me. Timi fundit të policisë shtetit bashkëpunim me SPAK-un lidhë me trafiku në Palishëm, do të rrisim më shumë vigilencën, në fund dhe më kuat të tolerojmë mas një rast dhe temi të personave të cilët mund të apërdorën Shqipërinë si një ur apo si një port për tyrë. Dhe është për të përshëndetur fakt operacioni policisë shtetit edhe me bashkëpunimin me SPAK në mënyrë që të vijojmë të godasim çdo lloj tentative për të përdorur Shqipërinë si një port hyrje për në Europë. Dhe po është edhe fakti që kemi pasur edhe punonjës policisë shtetit përfshirë. Kjo të regon që duhet rrisim sa më shumë forcën tonë goditse dhe procesin e vetë pastrimit për policisë shtetit. Tjetra që dua të theksoj është edhe puna që është bërë, vazhdon të bëhet, në luftën kundër emigracionit Palishëm ose të kërkesave për azil në vendet e Bashkimit Evropian nga qytetarë shqiptarë. Shifrat e 2 mujorit janë brënda asaj mesatares viteve tjera, por gjithsesi ka, le të themi, duhet të jetë pjesë e fokusit në ato intervistimet që bëhen nga formosaroni asnjëherë që mesazhi kryesor që duhet të japim është që çdo punonjës i policisë shtetit në kufi është kontakt i parë një huaj me Shqipërinë. Dhe gjëja që mban mend një huaj që vjen për herë të parë në Shqipëri është kontakt i parë me shtetin, dhe kontakt i parë me shtetin është punojës i policisë militare. Bashkë me drejtorin e përgjithshëm kemi një porosi. Ju jeni pika e parë e kontaktit të vizitorëve të huaj me Shqipërinë. Edhe ju kur keni qenë diku jashtë shtetit, gjë e parë që mbani mend është kontakti me policinë e kontrollit kufitar. Dhe po më pe kaq inatos ose sa po më fshe mua, unë zvimon në Shqipëri.
do të shohësh me pritje, në momentin që ai vjen dhe sjell pasaportën, thuaj welcome to Albania. Edhe ai thot, ky është një vend i dashur sepse ne shqiptarët mikun e kemi një lloj me Zotin. Dakor? Kështu që e kemi të shkruar në ADN-n tonë që shtëpia e shqiptarit është e mikut dhe e Zotit. Kështu që dua për jush, unë mirëkuptoj një prej shqetësimeve që shpreh me të drejtë drejtori i përgjithshëm është nevoja për të shtuar kapacitetet dhe për t'ju dhe temi ju ulur orare të shërbimit të drejtë për drejtë me qytetarët. Dhe ne këtë do ta bëjmë sepse vërteta është që Shqipëria ka një numër të ulët të raportit mes punojësve të policisë dhe banorëve. Ne jemi diku ke 366 punojës policie për 100.000 banorë. Ndërsa po të krahasohemi me dy vendet që kemi fqinje edhe le të themi edhe konkurrent në aspektin e turizmit, edhe pse ata kanë më shumë vite se sa ne me këtë industri, qoftë Kroacia, qoftë Greqia. Në Greqi 520 për 100.000 banorë dhe në Kroaci 506 për 100.000 banorë. Pra jemi diku te 150 punonjës policie mangët krahasuar me ta për 100.000 banorë, që do thotë që është detyra ime dhe me mbështetjen e kryeministrit që të zgjerojmë ose të shtojmë këtë numër për t'ju ulur dhe ju sado pak dhe temi oraret e qëndrimit në këtë detyrë. Kjo është edhe ajo që duam ne të shohim, një shërbim kufitar të rregullt me mirësillje dhe padyshim edhe një shërbim kufitar i cili të respektojë ligjin dhe vetëm ligjin. Ne nuk do të tolerojmë që mes nesh në policinë kufitare të kemi ndër ata që trajtojnë betimin e punonjësit policisë, trajtojnë besimin e qytetarëve. Ktu mund vinë dhe qytetarë të huaj, të cilët synojnë që të kalojnë në mënyrë të palishme në Shqipëri dhe përmes Shqipërisë të shkojnë në vende tjera. Ne nuk do ta lejojmë një gjë të tillë. Dhe natyrshëm po ashtu edhe në sa i përket në largim, ne duhet të mos tolerojmë askënd që mund të largohet nga Shqipëria për qëllime të kërkimit azilit. Këto janë dy prej gjërave që ju i keni në vëmendje, unë kam shumë besim dhe që mendoj që do t'i keni në vëmendje. Tani qeshet të dy, kështu që jemi rregull. Hajde. Mirë. Si jeni? Jeni lodh? Si je? Çkemi? Mirë. Si je ti? Si je, dobra. Si jeni? Respekt e mirë.